Jemi këthy me dy slajdet e fundit, që janë dy pyetjet e fundit që sondazhi apo studimi ju ka bërë qytetarve. E para është, a keni ju të njohur shqiptarë të Shqipërisë apo të Kosovës në nivelin e shokëve, të miqve, kolegve të punës apo familjarve që kanë jetuar apo jetojnë në Kosovë apo në Shqipëri respektivisht. Dhe këto janë përqindjet e përgjigjeve, ata që thonë jo, nuk njoh asnjë shok, mik, koleg pune apo familjar që jeton në Kosovë, le themi shqiptar që jeton në Kosovë, janë 72.8% e shqiptarve në Shqipëri që nuk njohin asnjë të afërm të tyre apo asnjë të njohur në çdo nivel që të jetoj në Kosovë, dhe nga ana tjetër janë 81% e shqiptarve në Kosovë apo e qytetarve në Kosovë që nuk njohin asnjë koleg apo të afërm të tyre në të gjitha nivelet që të ke zgjedhur të jetoj në Shqipëri. Ata që kanë thënë po janë në nivelet 26.9% në Shqipëri dhe 18.8% në Kosovë. Shohim pak pyetjen tjetër, që është edhe e fundit. Po njësoj të njohur shqiptar të Kosovës, Shqipërisë, shok, mi, koleg, pune, familjar, që ka jetuar apo jeton në Shqipëri apo në Kosovë, le themi e kundërta, janë shqiptar 74.8% e shqiptarve që nuk njohin asnjë shqiptar të Kosovës që jeton në Shqipëri, dhe 79.9% e shqiptarve të Kosovës që nuk njohin asnjë shqiptar që jeton atje. Kjo është pak a shumë përqindja e përgjigjeve, për pjesën po janë 25% të shqiptarve të Shqipërisë dhe 19.7% të shqiptarve të Kosovës që nuk njohin respektivisht asnjë shqiptar nga krahu tjetër i kufirit që jetoj në vendin ku ata jetojnë. Tani këtu vim tek eksperiencat personale, se kemi shumë çka për të zbuluar. Edhe besoj ka shumë kuriozitet. Unë kam lënë tek Alba diskutimin. Dhe dua ta marr aty ku e lam. Kur ti ke ardhur që të jetoje në Shqipëri, nuk e di si do ishte interpretimi yt për këto shifra, domethënë nëse të duken në nivelet larta apo në perceptimin tënd, edhe me eksperiencat e tua, ti njeh më shumë në rrethin tënd se këto përqindje të përgjigjeve të qytetarëve, të shqiptarëve të Shqipërisë që jetojnë në Kosovë apo të shqiptarëve të Kosovës që jetojnë në Shqipëri po njësoj si ty. Për një pjesë mirë të faktorëve që ne i renditëm, i analizuam dhe i përmendëm përgjatë barometrit sonte, këto shifra janë lehtësisht të shpjegueshme dhe racionale. Pra, logjikshëm qëndrojnë aty ku janë. Por nëse do doni eksperiencën edhe këndin tim personal, unë njoh më shumë shqiptar të Shqipërisë që jetojnë në Kosovë sesa shqiptar të Kosovës që jetojnë ose ndajnë me mua në Tiranë ose në Shqipëri. Për shembull, nëpër media, domethënë ne të paktën Euronews kemi disa eksperienca, të paktën aq vite sa un kam në Euronews, që kam koleg që janë nga Kosova, jetojnë në Shqipëri edhe punojnë në këtë media apo qoftë edhe në media të tjera, si është në median tënde, si është në median përgjithësi. Me sa ke parë? Në djenin time, ka pak, duhet kishte më shumë raste sporadike. Aktualisht në kushtet që flasim, jeni krejt të lirë të më korrigjoni, se ka që është informacioni im në këtë momente, unë jam me vetme shqiptare e Kosovës që punoj në median shqiptare? Mbase në ekran, do me thonë në nivellet të tjera? Në ekran, por edhe në nivellet të tjera kam rezervat e mija. Ka pasur raste sporadike dhe periuda afat shkurtra. Po flasë për një pun të qëndrueshme dhe në vizion. Po përse qëtë sfida shka? Për shembull, të punosh dhe të jetosh në Shqipëri dhe të punosh në media. Në eksperiencën tënde personale. Besoj se keni gati përgjigjen, sfida e parë është gjua. Sfida e parë është gjua. E pa diskutueshme. Nuk e di nëse shqiptarët e Kosovës nuk e identifikojnë dot sakt këtë si problematik për të integruar, apo nuk duan dhe nuk e kanë vullnetin ta bëjnë, sepse ndonjëherë ka qenë instrumente dhe shenjë identiteti për ta, pra mbajtja e gjuhës së tyre, mbajtja. Sigurisht që dialektet janë pasuri, unë nuk i kontestoj asnjëherë, por jam pro që në media, në institucione publikisht të flitet pasërtisht letrare. Pra të jemi të pranueshëm. Dhe ky ka qenë avantazhi jot. Kjo ka qenë ta ka bërë pak më të thjeshtë kundrejt të tjerëve. Kjo ka qenë puna që unë kam bërë për ta kthyer në avantazh. E kuptoj. Ka qenë punë për ta kthyer në avantazh dhe besoj se kjo është mangësia e parë nëse flasim për profilin tim. Nuk po marr përsipër të flas për fushat e tjera, aktrimi mund të jetë ndryshe, kënga mund të jetë ndryshe, muzika është e kundërta për shkak të jargonit ka qenë vlerë shtuar. Ne kemi marrë muzikën dhe flasim pak tek niveli i tani ka fillu gjithë këndojnë ashtu. Po, gjenglish. Jo, gjenglish. Se kanë fjalë angleze aty. Gjenglish. Flasim për media, sidomos për ekspozitë në ekran, besoj se gjuha është ana më deficitare e cila i integron ose i dezintegron shqiptarët e Kosovës. Se di çfarë eksperiencë ka Edlira, me që jemi pak a shumë në të njëjtën fushë, qoftë për shqiptarë që jetojnë në Kosovë dhe kanë bërë pak a shumë, janë pak a shumë në kushtet e tua, apo e anasjellta, për shqiptarët e Kosovës që kanë zgjedhur të jetojnë në Shqipëri, dhe cilat mund të jenë pengesat, le të themi që kemi këto
shifra të ulta, të paktën me sa na thon ata që janë pyetur, edhe kampioni është i konsiderueshëm. Kampioni është goxha i konsiderueshëm edhe ka përshindje besueshmërie shumë të madhe brenda. Përveç asaj, Beshatet e Malbës e dashur edhe bashkëshorti im tashmë është pjesë e mediave të Shqipërisë me një projekt goxha të gjatë të vetën, kështu që u bë dy. Shqiptar nga Kosova. Bashkëshorti yt është pjesë e përhershme dhe shumë e nderuar e medias këtu dhe atje. Por nuk është në mënyrë konstante. Edhe bashkëshorti juaj është bashkuar vonë, ose le themi mund të ma shpjegosh pak pse e ka marrë këtë vendim. Ose më saktë jeton mes Prishtinës dhe Tiranës. Po, edhe pse se ka marrë më përpara, se këto eksperiencat në lëkurë tregojnë realisht si funksionojnë gjërat, edhe ku janë problemet që duhen korrigjuar. Më dëgjon? Nuk e dëgjojmë. Të dëgjoj tani, kam përshtypjen kishte një problem, po, kishte një problem me internetin. Po, pak më desha të them që kur unë kam ardhur nga një përvojë shumë e gjatë televizive në Shqipëri dhe kur erdha në Kosovë në 2008-ën dhe doja të vazhdoja të njëjtën përvojë, pa ndryshuar profil, hasa në sa dyert të ndryshuara, pikërisht për çështjen e dialektit, ato që përmend dhe Alba, nuk kam preferuar të më planojnë në televizion për shkak të dialektit tim të Shqipërisë. Dhe për mua isha ofendim shumë ma, dhe mos në pjesën identitetit tim. Gjë që e them gjithmonë, përse në fund fundet në mua më bërë shqiptarë, vetëm gjaku për dhe gjua. Përveç kësaj, pavarësisht nuk i dëgjova pak më parë që ka thënë komendin për Milainin, po është e vërtet që ai është ishte pyetje e medjave në Shqipëri, jo në kuptimin konstant si që bëm punë të përdiqë me Alba, por me një prek goxha të qëndrueshëm dhe goxha konstant për momentin në televizion tjetër, rival me Orange-in, po kjo ka pak rëndësi. Te pjesa a njohin, a s'njohin njerëz në Kosovë apo në Shqipëri, është e dyanshme, sepse përveç pjesës me fytyrave televizive që dalin më pas herë me flamurin e bashkimit kombëtar në dorë, që themi ja, unë e bashkova Shqipërinë dhe Kosovën, se unë bëra timen, po. Unë bëra timen, që është familja i. Po kjo është bërthama, nëse nuk e fillon nga vete, atëre të tjera atë janë pjesa palavra. Po mirë, dakord, ju bashkimin e keni krijuar, bërthamën e keni krijuar, po pse keni vendosur të jetoni në Prishtinë dhe jo me po të njëjtën lehtësi të jetoni në Tiranë? Jemi shpëmbyer, dashur. Jemi shpëmbyer në Prishtinë, tani jemi shoqë po në Tiranë. A e kuptoj. Domethënë tani jeni në fazë tranzitore, e kuptoj. Jemi komplet në fazë tranzitore. Vendimi në 2005-ën për të qenë në Prishtinë ishte më tepër vendim pragmatist, sesa vendim i ngjitur nga ndonjë tjetër. Milaimi qëndronte shumë mirë në pozitën e vet në atë kohë, me punë, me gjëra, me të ardhurat, sepse në fund fundit jeta bëhet aty ku është puna, sepse puna në jetë të ardhurat. Dhe në momentin që ke një punë të mirë me të ardhurat të mira, atëherë edhe të vendin ta përcakton punën, si të thosh. Dhe ne punën e kemi prioritetin tonë. Kemi lajmi që unë, kështu që vendin ku ne jetojmë e përcakton gjithmonë puna. Për ne nuk ka kurrë lidhje nëse jetojmë në Prishtinë apo në Tiranë. Ndoshta do të ishte që më e vështirë për fëmijët e mi të bënin ato shkëputje, duke qenë se kanë krijuar të qoftë një farreti të vetin, një shoqëri të vetën që nëse ne do të transferoheshim përfundimisht në nga Prishtina në Tiranë tashmë, do më thëmë të riktheheshin, por to do ishte pak e vështirë që të riadaptoheshin me shoqërinë e Tiranës edhe të fillonin gjërat nga fillimi, do kishin pothuajse të njëjtat vështirësi që kam pasur unë në 2005-ën kur erdha në Prishtinë, që kisha probleme me gjuhën, nuk kuptoja pjesën më të madhe të gjërave që më thoshin, në Kosovë qytet edhe me rrotullak, që i hedhin largë e largë batutat dhe hajti kapësh deri sa kuptova gjuhën që kapja asë batutën e zjo më kanë lozër me mua që këndashu po të kajgjë deri sa të pranuan
Të kanë vënë në provë. Adri, bëj shaka. Me shkudashmëri dhe me të fotërisht. Ta pyes pak Adrin, se okay, dakord, niveli analizave politike, tani më fol pak për eksperiencën tënde personale. Si u gjende ti në Kosovë, aq më tepër në nivelet më të larta të politikës aty? E para ka pasur... Kishte hapësirë dhe ishte vështirë kur vjen nga Shqipëria për të shkuar deri në ato nivele? E para ka pasur, si thua, thirrje dhe lloj vokacioni, isha shumë isha edhe kurioz edhe ngjashëm me Albin, kisha këtë lloj etje të mirë fillt, edhe un bëra një lëvizje fillimisht në 2007 të mirë menduar. Dhe doja që të isha në Kosovë, ndërkohë që aty ishte duke u finalizuar procesi për statusin e Kosovës, dhe kisha dëshirë të isha atje i pranishëm në momentin kur bëhej historia. Dhe që prej çlirimit ka pasur mbardhënie ngushta me shumë njerëz, edhe me shumë miq në Kosovë, veja e via, e kisha bërë si traditë që të rija disa ditë atje ose të rija një javë e të kohës verës. Edhe po ashtu fakti që kam qenë një aktivist shoqërisë civile bënte që të kisha shumë miq nga Kosova, mandej edhe shkëmbimet e universitare kanë qenë më intensive atyre. Kemi pasur shkëmbime goxhamë, ke pasur pedagogë të Shqipërisë që kanë dhënë mësim në Universitetin e Prishtinës dhe ata kanë nxitur që të kishim shkëmbime. Nuk e di tani a është ndaj gjë, atyre ka pasur goxha shkëmbime intensive. Dhe si thua, unë mirë prita, edhe këtu bëj dakord me ty që themi herët që kemi një lloj kështu affirmative action, një lloj pozitiv. Diskriminim pozitiv. Po ti e ke edhe pak se e ke priti privilege, domethënë, po të kushtojmë të bukur aty pak a shumë të hapen dy gjysë, po unë nuk kisha rastin. Që e priti privilege, si quhet. Po një gjë që mendoj ma ka çelur më rrugës si pak të tjerë, ishte fakti që unë tashmë kisha një karrierë publike intensive në Shqipëri, domethënë unë prekur jam kthyer prej Anglisë, kam qenë një zë publik që ka folur për Kosovën si pak të tjerë. Dhe të njihnin atje. Atje më njihnin, aq më tepër kur atë televizionat ishin pa zhvilluara në Kosovë siç kanë qenë tu dhe ka pasur një ndikim të madh të Tiranës. Dhe unë që atëherë kisha goxha si thua dashamirës që s'kisha njohur kur vet, sepse kishin parë tek unë një person që kishte folur për çështjen kombëtare, për problemet e Kosovës, shqiptarëve të Maqedonisë, si askush tjetër, ose si pak të tjerë, sa skush është federat për të thënë, ose si pak të tjerë, kuptoj ka qenë shumë intensive dhe edhe e kisha si thua rrugën e trasuar. Pas shto këtu pasaj që un kam studiuar histori, kam dhënë mësim në Universitetin e Tiranës për histori edhe mandej pas kam bërë shkencë politike. Unë ishe i mirë armatosur. Isha shumë i armatosur, pra isha i pak, kisha disa avantazhe të krahasuara, domethënë kisha qenë dhe plus e shikonin, nuk shikonin si dikur që po kërkonte me zemë do e mos një punë atje, se në fund fundit isha sapo kishim themeluar Universitetin Evropian Tiranës, isha bashkëinvestitor aty, kishte këshilltari i kryeministit Berisha, domethënë punoja me organizatën ndërkombëtare, pra nuk shikonin mua si dikur që po shkonte me përfitu atje, po shikonin këtë gjë si me vërtet dikur që po sjell diçka që ne na duhet. Edhe kjo ka hapur rrugën shumë, domethënë, para se me shku atje faktikisht isha i mirëpritur tashmë. Domethënë isha i mirëpritur. Dhe i befasonte fakti që unë njeh historinë e Kosovës si pak të tjerë. Do një gjëra që më ka hapur rrugën, ka qenë fakti që unë njeh detajet, njeh hollësitë. Do më kanë lexuar botë. Po është e rëndësishëm ky për shqiptarët në Kosovë? Absolutisht, sepse në Kosovë ekzistonte një lloj perceptimi deri diku i drejtë që ka qenë të neglizhuar të shpërfillur nga qytetarët e Shqipërisë. Dhe që qytetarët e Shqipërisë asnjëherë s'e kanë marrë seriozisht dhe nuk kanë kushtuar vëmendjen e duhur për Kosovën. Dhe nuk kanë as empati ose për shembull ka këndijshmëria e madhe për shembull rasti i Chelsea të art, por dhe situata të tjera e tregon qartazi që atje ndjen si kur s'ka empatin që meriton të Kosovës. Apo s'ka vëmendjen e duhur ndjeshmërinë. Dhe më ne kushtoj dikur si puna ime që unë njihsha historinë e Kosovës, datat, dhëna. Ishte një plus, ishte, një plus ishte, i konsiderushëm. Edhe kjo e hapëtrun ata mirë ambient që isha unë, jetës publike. Unë e kam parë Kosovën edhe si një lloj pilgrimazhi patriotik, nuk e shikoja që të punoja për shqiptarët e Kadri Veselin dhe kraun e luftës atje, shikoja sikur shpagoja në farë mënyrë atë borxhin që kisha unë çdo shqiptar i mirë që duhet të kishte shkuar për të luftuar atje. Dhe kam parë edhe si një lloj obligimi, po themi të shlyer, duke punuar për kraun e luftës në momente kyçe të historisë së Kosovës. Dhe një gjë që mua do doja ta thosha faktikisht, njerëzit mund të mos a vizitojnë Kosovën, por ka një ndjeshmëri të jashtëzakonshme Shqipëri për Kosovën.
ashtu sikur se nuk kam vizituar përmetin, tropojen. Shumë, unë më ka befasu dhe më egzalton, dhe më emocionon, po më egzalton të mamë, kur më njohin, unë u të shpesh, shkoj shpesh maleve, cepave të Shqipërisë, edhe më ka befasuar se si, dhe qëfar në dishmëri dhe solidariteti ka në Shqipëri, në cepat humur të Shqipërisë, periferik të Shqipërisë, për gjyshin dhe liderve të UÇK-së. Ne kuptoj. Në moment në parë që më kam parë edhe më kam njohur, më kam pyllë qa bëhet me djemë ta në Hagë. Edhe kemë ka ndodhur në Sarad, më kam ndodhur në fshatat e humbur të Tropojës, të Kolonjës, të Skraparit. Dhe më e shumë interesante se si ka një lejnë ndjeshmëri e solidaritetit të përforcuar e atë videve të fundit, që është konkret edhe është shumë i mirë pritur, faktikisht. Është sensibilitet i rritur. Absolutisht. Ku është më e thjesht të bësh këshilltarin në Shqipëri, politikës në nivellet larta? Është më thjesht të bësh këshilltarin e Berishës, apo këshilltarin e, le themi, liderve të politikës të Kosovë? Se kam përshtypjen, eksperienca jote si këshilltar mund t'i vendosi të barazvlefshme në krahasim këto. Shikoj, kur shkon atje ka barriera kulturore. Nuk ka si pikë pyetje që ka vështirësi dhe bariera kulturore që po që se nuk je njëri fleksibël dhe nuk je i gatshëm që ti... Po përgjithsisht ata në nivelin e lartë të politikës, dhe me në qëfar kulture politike ka, një të gjojnë këshillat, dhe me thënë krasimisht me politikanët shqiptarë, unë dhe qëndër edhe shqirë që të punoja edhe në Shqipëri me një politikanë që dhe ishe gatshëm të jepte jetën për Shqipërin. Nuk e ke gjetur këtë në Shqipëri? Jo, absolutisht jo. Dhe në të aspekt, puna për ta njerëz është shumë tepër frymëzuese, por më ka qenë shumë e lehtë. Sepse unë e di që kam punuar me njerëz që janë heronjë dhe janë rilindas të fundit që janë gjallë. Që në të aspekt, për mua ka qenë shumë e lehtë atje. Dhe ka qenë shumë frymëzuese, sepse pavarësisht sulmeve dhe përditshmërisë politike dhe banaliteti që politika mund të rrëshqasë shpesh në Kosovë, ata kanë një kontribut të jashtëzakonshëm. Dhe asnjëherë, në asnjë moment, me ata nuk e ke dyshimt nëse punojnë për interesin e kombit apo jo. E kanë më të fortë shtyllën e... E kanë shumë të fortë boshtin patriotik, edhe janë njerëz të cilët në një fazë të tyre, për shembull, të gjatë të tyre, kanë qenë gatshëm të marrin dhe japin jetën për Kosovën edhe për çështjet kombëtare. Kështu që në këtë aspekt, për mua ka qenë shumë komode, jam ndjerë shumë rehat atje, sepse nuk kisha pyetje për sa i përket motivit, interesit dhe boshtit patriotik, që për mua është shumë e rëndësishme, faktikisht, dhe ishte një garanci. Por, aspektin kulturor, pa dyshim që ka gjëra që cilat duhet të përshtatesh, për shembull, tani dolu nga muaj Ramazanit, për shembull, edhe unë kisha probleme të mëdha se mua kishte shefe pinë i birë, domethënë, ose në një gotë rakije. Edhe tani të shkoja në sa vende, për shembull, ose në ambientin publik ose gjatë fushatave, për shembull. Më shumë atje, kështu si traditë. Po jo, por edhe unë jam nga një zonë atje që ne jemi të alkoolizum që 5 vjeç, domethënë kanë detyruar, ajo zona nga viu unë, kanë detyruar që të bëjmë dolliçë të vegjël. Tani. Dhe shkon në Kosovë, kanë shkuar, po shkon në Kosovë mes Ramazanit tani aty. Kosova nuk e një rast, tregoj rast. Kosova nuk e një dolin për Adrin, për Ilirianën, po e një tregoj rast, por një herë për shkakun më zgdash. Ma kishë shefi, kjo nuk është. Ma kishë shefi ai shumë ishin trajnim, ma kishë shefi me pi gotishin në mal në trajnim atje. Ata ishin Ramazan të shkojë të gjithë ashtu në ma fillat konjakun shtok, ma fut në çaj në gotë çajit. Në çaj rusi. Edhe prapë nuk ishte plotë do. Ka një brandë të paktën mos duket që më pija në gotë rakia. Dallis bëje dot, kështu që nuk po ritualin. Jo, po paktën e pija për shefin tim, po e pija në gotën e çajit të çajit rusit, kështu që mos duket që po i fyer. Sigurisht, do të thënë eksperjenca është e gjatë. Unë do të pyes, keni pas një moment për shembull me Altinin kur keni diskutuar nëse duhet të jetoni në Prishtinë apo duhet të jetoni në Tiranë. Edhe pastaj? Jo, fare. Direkt ishte do jetojmë në Tiranë edhe. Po sepse kjo ishte edhe dëshira jote, apo le të themi në një analizë që ju mund të keni bërë, qoftë edhe pa folur, jo, me heshtje. E tha Luriku ma herët, ne jemi rritë në Kosovë, kryesisht, 80% e familjeve, mos të më 100%, ne jemi rritë me atë dhe dashurin, me dashurin për Shqipërin. Sigurisht propaganda ka qenë që këtu është parajsa, është, do të thotë se ne nuk e shifnim, mirë po ne kemi dashë Shqipërinë dhe jemi rrit duke e dashë. Jemi rrit duke ndigju muzikë fshehur azi, në plakat e gramafonit. Parajsa e gjete? Kur erdhe? Sigurisht unë kam ardhë Shqipërinë në vitin 92 për herë të parë. Kur erdhe për të jetuar? Jo,
kur ka marrë për herë të parë, në 92-shin, ato ëndrat e fëmijëris, sigurisht, që u bën një ëndër e keqe, sepse e shef gjendjen reale që ishte Shqipëria në atë kohë, por kjo nuk e zbekte as pak dashurin për vendin. E ke pasur të vështirë, se sigurisht kur vjen, ndërton një jetë në fushën e artit, do me thënë, arti gjithsesi është një fushë e vështirë, nuk ka vend për gjithë. Besoj njësoj është në Prishtinë, njësoj është edhe në Tiranë, janë hapësira të vogla, të ngushta, të vështira. Domethënë ti që vjen dhe duhet të bashkëpunosh, po qoftë edhe të menaxhosh grupime në pozicionin e skenografes, të kostumografes, të projekteve që ke marrë përsi, për si të kanë parë. Si të kanë pritur në fillim dhe si kanë ndryshuar. Fillimi ka qenë shumë i vështirë. Shumë i vështirë. Domethënë, jo pranus, ambient jo pranus ndaj meje, dhe këtë e Barti Ankurriz çdo ditë. Sigurisht përkundër Albës, sepse kjo punon në një televizion dhe i duhet gjua, unë s'pranoja me ndru asnjë fjalë në dialekt. Po nuk e kisha as detyrim. As detyrim jo, dhe as sot sigurisht pak ka ndiku komunikimi me fëmijët, po jo aq shumë. Prap më thon ai nga Shkodra. Por fillimi ka qenë i vështirë dhe më pengonte shumë, që është edhe sot, por në atë kohë, do më thonë para 21 vjetë më bëhen mu në Shqipëri, ku më thonin, ajo Kosovarja, me një farë në nënçmimi. Mirë, po, une e kuptojisha shumë mirë që krejta jo vinte nga mos njofja. Sepse ne kishim shumë a shumë njofëri, s'po flasë për artin, kulturën, edhe aspektet e tjera, historise, gjitha aspekteve njëtë, ne njëfnim shumë a shumë se sa shna njëfnim neve. Dhe sigurisht që do kishim një loj përshmimi. Në shta është kjo që gjuhën këtë dialektin geg para 21 vjetë e përçmonin. Tani është trend, tani është in. Nuk e pranonin edhe ka shkollat. Qëpar të kanë mësuar ty shqiptarët në Shqipëri dhe qëpar ju ke mësuar ti atyre në 21 vjetë? Tani, sot është krejt ndryshe. Sot me më thonë, apo kthesh Prishtinë me jetu, unë nuk do isha këthy. Në me thonë, endi vetën si e Shqipëris, ose e Tiranës, së mos ta quaj e Shqipënis, e Tiranës, edhe njësoj si që ndi vetën në Prishtinë. Sigurisht më mungon familja e gjitha, e shoqënia, por që edhe këtu sot jam shumë e qetë, shumë e rregullt. Ke sjell ti njerëz nga Kosova për të... ke pas mundësi të nxisësh njerëz, jo vetëm të vizitojnë, po jo të marrin vendimin të jetojnë, punojnë, në Tiranë, në fushën të ndë, që mbase ka qënë një kanal më i thjeshtë. Sepse duke qenë në këtë profilin artistik, ne kemi bo shkëmbime artistike, kanë ardhë artist nga Kosova, regjizor, aktor, që kanë punu përkosisht, kanë da punën me neve dhe pas taj unë këtë i më rapër, dhe më thënë, kemi pas mundësi me ndihmu në këtë aspekt të ardhjes. Ke kriju ti me sa ke pas mundësi, një kanal që të ketë pak më shumë, pa tjetër bashkë me... Një kanal krijim të si me quajta një të gjeni shkrije. Shkrije, ekipesh. Po. Me fëmit pas taj është diçka tjetër, po ju të regoja historina të fëmirisë fëmive të mi, me gjuhën që ata flisnin tërkohë në dialekt kër ishin të vegjel, kurse tani e kanë shumë kletë, sa e kalojnë kufinin e kthejnë në gegnish direkt. Bëjnë këshu, ndrime që kanë lidhje me kufirin. Mirë po, një gjë që e kom vrejtë edhe në Kosovë tani edhe në Shqipëri. Tani, ka shumë faktor, mos t'i hymë, politiko, intelektualo, socialo, që po ndikojnë në këtë që unë si fmi, po flasë si fmi, tani jënë 52 vjeqë, para 50 vjetë, mos thëmë, ose 25 vjetë, që unë nuk po i shomë shumë familjet me këtë mbirjen e atë dhe dashurisë në familje, asë Shqipëri, asë Kosovë. Dhe kjo po më pengon pak, sa do unë muj me punu me fëmijët e mi, po jo të gjithë po e punojnë. Dhe po mendoja, dhe risa po fliste Adri për këte detyrimin e ekskurzioneve, më falni,
Pse jo mes me futat dhe dashurin ose patriotizmi në shkolla si lënd? Po, pa tjetër, po, me ekskursione dhe ishte në basa mënyra më e thjeshtë edhe më atraktive edhe për... Po, edhe me mësimin e plotë dhe të mirë të historisë. Eko, pa tjetër, Lorik, tani unë të të pyës ty, a ke qeni pranuar në Shqipëri, të pak të në ato pozita, po të temi ku ke pasur kulmin tënde, që besoj e mban akoma, është e tepërt. Se nuk e di a e ke ndjerë ti dashurinë e madhe që kanë pasur të gjithë për ty, për shkak të pozicionit që ke pasur në ekipin kombëtar edhe gjithë vëmendjen që ekipi merrte nga të dyja krahët si të vetmen mënyrë për t'i parë të gjithë bashkë edhe për të shkuar larg, për të shkuar shumë larg. Apo ke pas në një moment që t'kam paragjyku, apo ke ndjerë në një ngërçë se mund të ketë edhe situata të tilla, mund të ketë pas. Në anën e futbolit kam qenë më i mirë në kohën time, Jonita, kështu që s'kam pas pengesa, kam qenë më i bukur, kam pas pëlqyeshmëri nga gjithë vajzat, kështu që s'kam pas këtë problem. Okej. Por jo, dëgjoj, kjo është edhe pjesa. Shikoj, jo vetëm që s'ke pas problem nga vajzat, po jo këtë më lejo të ta them, po një nga pyetjet më kryesore që ka qenë për intervistat që ti ke dhënë. Edhe besoj ka qenë edhe titull kryesor në lajme, ka qenë si ka mundësi që ky djalë zgjodhi një vajzë italiane dhe nuk zgjodhi një vajzë shqiptare me gjithë interesin që ka pasur gjithmonë për ty. Ja, shumë e vërtetë, pastaj ka të bëjë nuk i plasove pritshmëritë kombëtare në këtë pikë. Dashuria është. Pastaj dëgjoj, kjo është asnjëri s'mund ti bën të gjitha çfarë është e dur, mirë, thotë që bën. Sigurisht, sigurisht. Ata çfarë ka mundësi për t'i bërë, sikur unë e kam kaluar një pjesë të madhe të jetës time në emigracion, jam i rritur në emigracion dhe sigurisht ka dinamika të ndryshme për ne që jemi të emigracionit për të gjetur personë në krah, sikur Po të kishte qenë një vend ku isha rritur më shumë brenda komunitetit tim, kisha ne brenda komunitetit tim më shumë. Po e ke ndjerë. Shiko, ky shpjegim është krejtësisht i kuptueshëm, besoj edhe i panevojshëm për t'u bërë. Po ti e ke ndjerë këtë lloj presioni? Mbase jo të artikuluar, kështu domethënë, po ka qenë vëmendja që Loriku është simboli i bashkimit. Ajo, pa diskutim, dëgjoj, kjo është diçka që, siç ta thash më herët, në momentin që ti ke një mjet të fuqishëm ku të gjitha dritat, o një pjesë e madhe e dritave është e drejtuar, jo vetëm si ti, si individ, sepse në fushën tonë kemi prekur maja dhe kulminacionit në skenë, jo vetëm kombëtare, po ndërkombëtare, atëherë është normal që kur kthehesh në atë realitetin e shoqërisë shqiptare ose mbarkombëtare, po flas Shqipëri, Kosovë, Maqedonia dhe gjithë diasporën aty brenda, ti bëhesh akoma një individ apo një faktor që akoma ngritën dritat dhe më shumë. Sepse ne që jemi rritur në rjashtë, apo në vende si Franca, Anglia, Italia, në vende të ndryshme, ne kuptojmë se sa le të themi, i vogël është shoqëria jonë, por brenda dinamikeve të saj, kur vjen ti nga jashtë dhe ke bërë emër nga jashtë, je akoma në dritave. Unë se kum pas këtë problem, sepse në fushën time vija nga Parisi në atë kohë kur ka marrë dhune me lutë me kombëtarën, dhe ma shumë kishte të bëj, le të themi, për një farloj dashamirësie dhe respekti që une pavarësisht që isha te Parisi, erdha dhe zgjodha me lutë për ekipin kombëtar dhe kështu e kom ndjerë prej fillimit deri në fund kur e kum lënë detyrën me kombëtar. Domethënë e ke ndjerë që është vlerësuar si sakrificë, po mirë, në pozicionin e kapitenit të skuadrës. Është besoj një pozicion i vështirë, po njëkohësisht përgjegjësie e madhe nga ana tjetër, nuk e di si e ke parë ti vështirësinë për të menaxhuar bashkë edhe për të drejtuar, për të orientuar ekipe që janë mikse, që ke edhe shqiptar të Shqipërisë aty edhe shqiptar të Kosovës, ke pas në një vështirësi për t'i bërë bashk edhe të Maqedonisë Veriut, po sigurisht se kombëtarja i mblidhte të gjithë. Çfarë gjuhë ke gjetur me të gjithë që të funksionoj? Është bërë në mënyrë të natyrshme, Mirita. Unë kur kam marrë në fillim isha një nga të partë shqiptar të trojeve të Kosovës, një nga i parë që nuk ishte brenda Kosovës, para meja kanë qenë Arjan Beçaj, Besnik Hasi që kanë ardhur, unë isha linga partë dhe le të themi gjithë kjo rrugëtimi me ekipin kombëtar më kanë ndjekur duke u rritur akoma më shumë dhe duke u bërë me të vërtet një ekip kombëtar shqiptar. Unë e bëj shpesher një krahasim, Shqipëria ka pas
apo Shqiptaria ka pas dy ekipe kombëtare në histori të saj, njërën në kohën e Ballkanjadave, kur Shqipëria ka fitu Ballkanjadët me Riza Lushtën dhe Naim Kryziun, njërin nga Mitrovica, tjetri nga Gjakova, dhe pastaj viteve 2000, ku deri shkoj duke u rritur numri, dhe futbolli e ka këtë gjë, ai që është më i vlefshmi për të dhënë kontributin më të madh e ka vendin aty. Unë jam përballur pastaj. Po ta bëj pyetjen ndryshe. Kush janë më të pabindur në pozitat e futbollit? Kur ti je kapiten? Jo, nuk është që ka të pabindur. Unë jam kanar të gjithë me një dëshirë të më të madhe për jo, i ka një soj, ka pas dinamika interesante atë brenda. Ju i përmendet sa i përket gjuhës, ishte interesant. Por asnjëherë le të themi nuk janë krijuar klane, përkundrazi ka qenë një dinamikë e cila është bër në mënyrë shumë të natyrshme deri tek suksesët e vonshme pastaj të ekipit kombëtar. Dhe kjo është bukuria e sportit edhe e futbollit në veçanti, është diçka e cili dinamikat i shpejton në mënyrë të jashtëzakonshme, dhe për mua ka qenë jashtëzakonshme të jem aty me djem që janë nga troje të ndryshme, një pjesë e madhe jonida që janë rritur në emigracion. Se ne kur kemi mrirë sukseset e para me në 2016, ishim gjysa e ekipit kombëtar ishin jashtë Republikës së Shqipërisë, një pjesë e madhe nga Kosova, Maqedonia e Veriut, kishte nga Lugina që ishte Berati, po një pjesë e madhe edhe këtyre ishim të jashtë të rritur jashtë ose në emigracion. Dhe kemi zgjedhë me u rikthy, aty brenda pastaj s'po të flas për këtë gjëën të veçantë që kanë shqiptarë, që nuk ka pas asnjëherë asnjë lloj ndarje, jo vetëm kë krajina. Kush janë më të mirë në futboll? Kush janë më luftarak? Më të mirë? Në fush. Sot për sot? Sot për sot. Në këtë miksin midis shqiptarëve, andej apo këtej? Besoj që ne nga i Kosova si kemi pak një avantazh akoma. E kuptova. Mirë. Me shumë vështirësi po e bëri një dallim. Djola, si është bësh biznes? O le të themi ti ushesh shëndet njerëzve në Kosovë edhe në Shqipëri. Edhe në këto rrethe ku ti ke bërë pjesë edhe bën pjesë akoma. Përfshi këtu, do të thënë, mjekësin, shëndetsin, edhe biznesin, sepse ti ke të ndërturura. Ku është më kollajtë dhe përtosh? Ku je më i pranuar? Ku ka më pak vështirësi? Kosova e ka përqafuar shumë shpejt, edhe shumë herë më mirë, edhe pse, po them, diferenca e prezantimit të shkencës së nutricionit, në Shqipëri ka qenë ja 7 vite përpara krahasuar me Shqipërinë, por për herë të parë kur kam dalë kam folur për konceptin e nutricionit në mediat e Kosovës, sepse unë atje kam ndërtuar karrierën time. Po sigurisht. Dhe është përqafuar aq shpejt sa brenda një periudhe kohore, po them 2 vjeçare, dyqanet bio janë bërë sikur pudhat pas shiut dhe farmacitë kishin këndin e vet me çajra natyral dhe me suplemente, do me thënë u përqafua kaq mirë edhe pse për herë të parë shihej si një tip kështu tipologji mjekësi popullore nutricioni. Pra nuk njihej, le të themi, ose isha ndër ato në thonjza partizanet e para që kanë folur për pjesën e nutricionit, por gjithmonë në optikën time është përqafuar shumë herë më mirë dhe më shpejt krahasuar me Shqipërinë. Madje mund të them që se doja ta lidhja pak me Adrin që tha ai privilegji të qenurit i bukur ose e bukur. Në Shqipëri për shembull Adri tekun ka ndikuar krejtësisht të kundërta. Kurse Kosova, nuk po ndalem në eksperjenca personale, po them që tekun ka ndikuar totalisht të kundërta. Ndërsa në Kosovë ka ndodhur kjo. Sepse aty më duket sikur ka qenë ai koncepti që okay, bukuria zgjat një 3 ditë edhe të marrin disa herë në intervista, por nuk po themi detyrimisht nuk je më interesant në qoftë se ti nuk ke diçka interesante dhe vërtet që ju shërbejnë publikut. Se ngjit më shumë thua fasada në Shqipëri për të ndarë. Në Shqipëri, mbase është herët për të folur se unë jam rikthyer. Po pra, e kam në Shqipëri në 2009 dhe jam rikthyer në 2022, por që këtë diferencë e kam parë goxha të pra këtë diferencë është shumë e madhe. Vetëm ti e vendosur përfundimisht në Shqipëri apo akoma nuk dihet? Shiko, unë jam elektron i lirë, unë kam një shtëpi në Kosovë, kam dhe një shtëpi këtu, kështu që unë nuk kalon, thash, nuk bëjnë 2 javë, edhe pse tani i kam bërë një herë në javë, shkoj vazhdimisht, edhe për shkak të kontrollit dhe menaxhimit të biznesit që kam atje, kështu që nuk kam hequr dorë. Ashtu, jo, vajzat janë këtu me shkollim, por që jetojnë me mua, por që më lidh padyshim puna atje. Edhe dashuria që kam për ata njerëz. Dritan, do kisha jetuar në Kosovë?
Do kështë zgjedhur të jetoje në Kosovë? E ke vënë do njerë vetën në dilemën të jetoj këtu, apo të jetoj atje? Ke bërë do njerë analiza ku është më mirë, ku është me pranushme situata? Kam jetuar në Kosovë dërën vitin 2005. Ke jetuar në Kosovë dërën 2005. Se prej 2005-ës jam larguar, ndej? Nuk kam mundur të shkoj më prej 2005-ës. E kuptoj, ka qenë pengesa që kanë rrjedhur, pengesat e të qenit me historinë e pjesëmarrjes në UÇK. Pasur probleme, tilla dhe nuk kam mundur të shkoj më pas, por do të kisha jetuar dhe nëse më jepet mundësia të kthehem, patjetër që kthehem. Është kënaqësi të jetosh në Kosovë. Shko, do të them dy ngjarje. Së tre ngjarje interesante. Tani në fund qofse keni batuta histori, situata, domethënë që tash si shohim. Tani u ngro mohabeti. Po ju lë pak kohë edhe atyre që janë në Skype edhe Lorikut edhe Elirës që nëse kanë batuta që janë tipike dhe e përmbledhin gjithë këtë që u munduam të shtjellonim, të analizonim sot i lëm për në fund. Gjatë luftës, zëvendës shefi shtabit të ushtrisë shqiptare të Kosovës është nga Shqipëria dhe unë nisë rrugtimi për të vajtur, dhe kalimi bëj nga Maqedonia, nga Shqipëria në Maqedoni, nga Maqedonia në drejtim të Kosovës, bëj në Kaçanik. Kjo ka qenë gjithë një rrugtimi i gjithë antarëve të shtabit përgjithshëm, pra nuk është bërë asnjë nga Kosova, kjo për dini, nga kufiri Shqipëri-Kosovë, por është bërë gjithë një nga kjo kufiri këtej, për arsye sigurie. Dhe në momentin që shkojnë në një shtëpi në Kaçanik, ku ishin diku të rreth 16-17 pjesëtarë tjetër, ushtrishtarë të Kosovës, dhe bashkë 3-4 oficera nga Shqipëria. 3-4 oficera tjerë, po vetëm njëri ishte nga Shqipëria, zëvendës shefi shtabit. Dhe ishin njoftuar ata që do vijë edhe një oficer nga Shqipëria. Dhe në momentin që nis dikush pyet nga jeti, nga jeti, dhe gjithë thanë me radhë nga ishin. Dhe tria që ishte nga Shqipëria, thotë, unë jam nga Struga, sepse normalisht nga Struga për puqej edhe dialekti. Ishte i qiksi ma afër, po. Po, për dialekti. Dhe në një moment, kur thotë nga Struga, a i që thotë, a, thotë, na paskan rejtë, thotë se pritëshim që të vinde edhe një nga Shqipëria. Në moment, zotria, unë ndjej i keqar, ndjeu keqar dhe tha, po unë thajem nga Shqipëria. Dhe u quan gjithë kush e kush ta prekte i pari. Pra kjo ishte ajo ndjesia e parë. E asaj. Ja, kurse e dyta ishte gjatë luftës, po gjatë luftës ne ishim 4 kolegë nga Shqipëria, 4 oficer, 2 prej tyre sot janë pilot në regjimentin e helikopterave në FARC, dhe kishim marrë për sipër të stërvistim 2 batalione, të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe të udhëzishim ato edhe gjatë luftës. Dhe gjatë stërvitjes filloi stërvitja dhe njëri nga këta kolegët po ju shpjegon të ushtarve pjesë të armës për kalashin. Po i thonë, kjo është kondaku, tyta, thjebzi, thjebza, shqepta, kjo susta, gjitha. Dhe në fundi pyetë, ajë kuptuam, më thanë, okej, kuptuam. Edhe qoj njërin, thë ajde. Provoje. Po i rdi, ajë filloj, dhe filloj, thoshte, kjo është federi, kjo është pa, në ato etiketime sërbe, në terminologi e tjera, kryesisht sërbe. Në një moment, kuj shoku, duke që ishte nga fjerë, thot, ue, ndalur, thot, qa bënë, po shpjegoj, thot, po qa po shpjegoj, thot, ti tjetër thash unë, tjetër po thua ti. Jo, thot ato që po thua ti, po thot. Të njëjtat po them. Po jo, nuk thejet njëjtat, thot. Po jo, prurë dhe filloj të shpjegonte. Ai vinte nga perëndimi dhe e kia, kuptonte më mirë të dallimin. Kur mbaruam të, okay, kur mbaroi ky shpjegim, i thot ky shoku, thot, "Qart." Në moment që tha qart, të gjithë u çuan për ti, kur, imagjino, 600 veta u çuan për ti kur këmb. Edhe ne u ngritëm këmb për ti, më ndalni, ku shkoni? Kush ju tha tikni? Po juve tha qart. Po qart pra, qart kupti, po qart. Kosovë dorë për qart, pra që u prish, u prish më dhe po. Po edhe qart, kur thua qart, në momente e grumbullimit të prish. Kurse po, kurse një rast tjetër ka qenë interesant, me njërë pas luftës, isha i ftuar në një, shkonim në Klin, në një ndej, si që bëjnë, për Andri mund të këtë qëlluar që... Pritje, të më thanë. Në ndenja në për Oda. Po. Të më dha dhe, në momente që po hynim, atje kështë pas edhe disa ushtarë që kishim luftuar në pashtrike dhe në koshare dhe pyesin, dikush e pyeti ushtarin, por nuk na pa që hynim. E pyetur i thot, komandant, ka i kishin? E thot, i kishim do rebelat Shqipnis. Shumë interesante. Po, një gjë që të vëta mbyll, në këtë 5 vjeçar që kam jetuar në Kosovë, nuk kam paguar njërë kafe dhe nuk di se kush ma ka paguar kafe. Po, në Tirani paguan vetë gjitha besa. Nuk ka rëndësi, po flasim për Kosovë. Okej, mirë. Ilirana, ke situata? Po kam, ishala po mui me folë me qude. Po jo, s'ka problem. Po situata, shiko, pa paragjykuar nëse mund nëzjeri një element, po dhemi problematik. Situata, do dhe thënë, 21 vjetës, se me autoironi shumë, sa na dunë dhe një tre emision. Po ajo që është më tipikja. Po kështu pikante dhe të filimit, sa ishim lidhë me Altinin, edhe dollëm dhe ajmë thamë, po më dhem koka, dhe mas një kohë, e pyta atë kaloj pak, ta qka, thash koka, atë kaloj, ta po qka pra, thash po koka, koka, atë kaloj, qka, sepse qka e kishin përra, kurse ne qka e kemi pytje, qfar, kurse një situatë në teatr, pasaj kur përpunonim një shfaqe palatin e ëndrave, dhe
Altini i thot ati shefit skenës, thot s'postoje këtë shkallën. Edhe nesër më ne po shkojmë në prova, edhe Altini po bërtet, pse se keni s'postu shkallën e thiri drejtorin, ishte në atë ko Lirak Çelaj. O Lirak, ta s'po më dëgjojnë, i thash s'postoje shkallën, a i shefi thot, po që bre, tha burt, ako maru tjetërën, tha, po jo tjetërën më zhvendose. Po i tham, po ti, asu do të shqip zhvendose, po s'po stojete. Kurse, që është një rast edhe interesant, është punonim fishtën në Kosovë, dhe nuk e kuptonin asnjë fjalë aktorët e Kosovës. Me gjithë gegniste në fishtës, do me thënë ishte shumë e fështirë dhe se kuptonin edhe aktorë talëshin deshet me lujt frangjisht Luni frangjisht. Keni situata që ja vlem të thuen për mbyllje? Lorik edhe Elira, po ka edhe Djola, ka edhe Alba. Situata ka të gjithë me sa duket. Ke situata, Lorik, që ja vlem të thuen? Kështu momente, kesh kuptime, të humbur në përkthim, të mos kuptuar, ndryshime? Po, kesh kuptime, kesh kuptime ma shumë ka pa tjetër pa fund historia se si thot në dialekt apo në dialektin tjetër. Pastaj, kjo nuk ka të bëj vetëm edhe vetëm realitetin tonë të sportit apo të aktivitete, kjo ka ndohë të shpesher edhe me njerës të cili kemi pas në një kra apo një kra tjetër, edhe duke ditur që kemi ne edhe një bastardim të gjujave në Kosovë me slavishtën apo edhe me gjermanishtën, kurse këtu në Shqipëri me italishtën. Gjithsesi, është pjesë e procesit tonë, si që kam thonë, është pjesë e procesit tonë që jemi duke e kaluar në si shoqëri barkomtare. Të shkrirjes. Dhe që duhet me umësu me ta të shkrirjes, aja është absolutisht normal, se si që thash, deri po thuaj se në mas luftët civile në Shqipëri, shqiptarët me zveti ata të Jugoslavisë me këta të Shqipënisë, nuk kemi njoft as pak me një tjetërin. Dhe ne jemi duke debatuar dhe shumë mirë që po debatojmë për të parë cila tjerë është qa është bërë mirë, qa nuk është bërë mirë, e vetë mja gjë që nuk duhet as njëherë të vëhet në dyshim se cili është ylli jonë polar dhe ku duhet të shkojmë ne bashkë si shoqëri, dhe çfarë duhet t'i lojmë këtyve që janë mrapa, kur kjo është gjë më e rëndësishme. Dhe do rikëthejmë taj sondajë i parë që bisedojmë është më rëndësishme. Pas taj, shumë njerëz mua më kanë thonë që e, për shamull, e ndjej shpesht në Shqipëri, Jonida, që ju në Kosovë, apo në Shqipëri, jeni ma patriot se ne. Nuk e dija ka ra dhe me këtyve që jeni në panel që ju thojnë, jemi ma patriot se ne. E tha Adri, për kur krasoj nivelin e politikanëve. Po kjo është vetëm një gjë që ne deri në gjeneratën e fundit kemi përjetuar një luftë i cilët kemi qenë gjithmonë asnjëherë brenda një shoqëri mbarkombëtare kompakte dhe kemi vuajtur gjithmonë nga i huaji. Por që në Shqipëri, sidomos mas luftës së dytë botërore ka ardhur situatë dhe një gjendje ku ka vujt njëri me tjetrin deri një luftë civile dhe kjo ka bërë ndoshta më me pak vetbesim të shqiptarit me shqiptarin kurse ne kemi vuajtur nga i huaji. Dhe kjo besoj është diferenca e madhe që është mes shqiptarëve Shqipërisë dhe shqiptarëve që kanë qenë në Jugosllavi. Shumë shkurt, Elira, nëse ke diçka të fundit për të shtuar, se dua të marr dhe një përgjigje të fundit nga Djola edhe nga Alba dhe jam në limitin e kohës. Mund të donim dhe besoj kemi shumë gjëra për të diskutuar, mund ta zgjasnim pafund këtë program, po duam, s'duam i kemi kaluar gjitha limitet. Jo, folëm që parë për punën e udhëtimit Shqipëri-Kosovë, shqiptarë të Shqipërisë-Kosovë dhe kundërta. Kur jam martuar me ndajimin, a i e kështë pëndësha ka gjithmonë, edhe më prerë të para që vanë kukës. Ti nuk ishe pas mundësi, apo nuk ishe qërë ndo njëherë në kukës, pa? Nuk ishe kështë targeti ushtime në të mija. Pastaj kukës ti u bë, le themi, një ndalese përhershme e një periudet gjatë jetësore. Absolutisht po, ka vazhdojnë dhe sot të jetë pikë ndalese e vazhdojshme gjatë vajtjes Tiranë, Prishtinë dhe Kosovë. Djola. Jam rëzuar tre herë nga provimi patentës, e ka marrë patentën atje, jo faqila, jo rikverci tre herë ka vërën, dhe kisha të ndarë fjallorin Shqip. Nërkoj që mami im, kur vinte nga Shqipëria, nga Tirana, që vinte për në Kosovë, dhe mire, mami kuja i thosha, jam të kyfshat i kemi flia, thoshte, sëse ishte një vënd që shkruan të kemi flia. Kemi flia, okej. Alba, ti? Në pak sekonda, një keq kuptim shumë të bukur gjusor. Me qënë se përmëndëm ekskursionet, me qënë se ministri tona nuk organizonin, kam qënë 17 vjeqe gjusëm kur erda në universitet. Dhe parë që gjithë klasa ime nuk ishte qënë kur në Kos
Kosovë. Dhe kisha një krenari edhe dëshirë të jashtëzakonshme që t'i çoja dhe t'i prezantoja me Kosovën time. Dhe u thash, udhëtimin do ta nisim Prizren, në qytetin tim, e më pas do të rrugtojmë Gjakovë dhe qytete tjera. Kishte shumë dakordancë, shumë harmonie dhe vendosëm. Ulem në një tryezë me shokët, me disa prej organizatorëve që po më ndihmonin dhe do të merrnim kompaninë cila do ta transportonte. Aha. Po numëronim njerëzit dhe ndërkohë po flisja me kompaninë në telefon. Dhe më thonë, Alba, jeni për autobus apo jeni për kombi? Dhe unë them, kombi, kombi. Edhe shoqja ime më thotë, Alba, nuk jemi gjithë kombi, jemi 20 vetë. Por nuk kombi, jemi furgonit. Nëse mundëm vesh një gjithë fundit, gjithsesi, me gjithë këto matjet, unë menoj që ajo në këto kohë të vështira që po jetojmë, neve na duhet vesh pak pozitivitet edhe dashni më shumë mes të dyja palve. Ju prisni më nga politika, apo keni vendosur që nuk i prisni më dhe i bëni vetë gjëra? Nga njerëzit, pozitivitet edhe dashni. E kuptoj, do i bëni vetë gjëra. Si kurta, Adrik Lutër jam në fund. Jo, ajo që më pëlqen edhe ju përgëzoj që e mbarën këtë temë ndezës, sepse rutina dhe përditshmëria dhe banaliteti i përditshmërisë faktikisht e bën që të shkëputemi nga ato që me drejtë e tha edhe Loriku më herët, ylli polar i kombit tonë dhe një stafet dhe një amanet që e kemi të trashëguar edhe që për cilën kemi përgjegjësi për ta përmbushur. Dhe e thënë në këtë mënyrë faktikisht të shpjegojmë që mënyrë spontane bashkimi po ndodh. Në mënyrë spontane. Por ai sa kemi ndërveprim ne jemi të shkrirë. Pastaj që duhet të rrisim. Por ama dim në histori të bashkohore, po themi të Evropës, dim që ka dhe instrumenta për ta përshpejtuar atë gjë. Rasti konkret është projekti Bashkimit Evropian, ose ajo që quhen të rindur kombëtare funksionalizmi. Projekte të mëdha, të cilët pastaj në mënyrë të pashmangshme sillen dhe integrimin e strukturave ekonomike. Ne kemi pasur dy projekte të mëdha para një dekade, qoftë rruga e kombit, qoftë autostrada energjetike dhe integrimi në sistem të njëjtë të sistemit energjetik tonë të rrymës sonë, dhe fatkeqësisht kemi një dekadë që s'kemi asnjë projekt serioz që t'i pri ose që të ndjeki, jo mos sa pri, po të ndjeki këtë emocion edhe këtë gjë që na ndyshon po sill populli. Pra, ne kemi një kërkesë në rritje qytetarëve, por që kjo nuk reflektohet nga elitat qeverisë. Kemi një projekt të madh që është projekti i Ekurudhës që ende është në përsitare, asnjëherë s'është vënë në lëvizje. Kemi një projekt edhe të madh që është ajo i alokazit ose lidhja me gaz. Është bërë studimi i Berzhit që në 2018-ën për ta lidhur tapin me Kosovën, por edhe me Malnezi. Pra kemi projekte konkrete të cilat fatkesisht... Kanë nevoj, po, që të kenë njëri të tjetër. Dhe ishe pa falshëm që ne kemi humur të dekadë pa bërë gjërat mëdhaja konkrete, si kurse kemi bërë më herët. Gjithmonë në pritje të çuarjes për para të këtyre projekte, po gjithsesi edhe Iliriana do të vazhdoj të bëj art edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe Djola do të vazhdoj do të bëj biznes, edhe do të kontribuoj në shëndetësi, edhe në Kosovë, në Shqipëri. Edhe do të bëj traumë atje, 10 euro, vajtë ardhje. Edhe Adri do të vazhdoj politikën në Kosovë, Dritani po ashtu ka proceset e veta, edhe do të jetë gjithmonë duke pritur që të ketë mundësi të jetojë në Kosovë, Albën do të vazhdojmë ta kemi në Tiranë, Edlirën po ashtu, edhe Lorikun, cilët gjej rastin t'i falenderoj që na u bashkuan në studio, po njësoj si tëftuarit e tjerë që i kisha drejt për drejt këtu dhe jo në Skype. Dhe Blendi më bëri një premtim për mene sotme që unë nuk kam çfarë të them, tha do të lëm gjithë hapësirën dhe gjithë kohën për të dëgjuar eksperiencat personale dhe për të përkthyer në një këndvështrim tjetër, në shumë më në vetë, po gjithsesi shumë më në vetë të parë, nga eksperiencat e të ftuarve, sepse sigurisht një pjesë madhe të analizave ne kemi bërë edhe në të premtet e kaluara, por një konkluzion në të gjithë këto ushtrim, le të themi, që bëjmë për herë të parë me barometrin dhe që e mbyllim sot, duhet ta thuash. Ky i sotshmit, pak nga eksperienca personale, ky i sotshmit është nga ato eksperienca ku ti mëson. Nuk ke ne gjë për ta. Shifrat janë aty, mund të flasësh makro, nga ato emisione që mëson personalisht. Kjo është iniciativë, unë kam shumë kënaqësi që e kemi realizuar, një sondazh i përbashkët dhe në Shqipëri dhe në Kosovë, tre emisione, parë në nivel politik, ndërveprim ndërmjet qeverive, çështja e bashkimit kombëtar, edhe marrëdhëniet mes njerëzve. Dhe është një praktikë që unë besoj që ne do ta vazhdojmë për ta parë Shqipërinë dhe Kosovën dhe pse jo gjithë hapësirën shqiptare si një komunitet. Për çështjet përbashkëta, për të kuptuar ndërveprimet, për të kuptuar problematikat, për të kuptuar qasjet, se besojmë që dhe ne kemi mundësi të japim një lloj kontributi.
dhe pa dyshim edhe me vendet e tjera në rajon. Dhe kjo është hapi joni vogël se si mund kontribuojmë, po që mësojmë gjithashtu shumë. Kjo është, le themi, hapi i parë, kjo është një rrugë që, si që tha edhe Blendi, do të vazhdoj, edhe besoj nuk ka nevojt të flasim më shumë, as Blendi, por besoj gjithë data centrum që në treja këto mbrëmje të premtesh, ka folur në përmjet zërit qytetarve, në përmjet këti ushtrimi, që besoj në realizua me sukses. Për gjithë ata që duan të ndjekin gjithë diskutimin e sotëm përfshi edhe shifrat, në YouTube na gjeni, në faqen ton të webit, edhe sigurisht në rjetet tona sociale. Natën e mirë, takohemi të premten tjetër, do t'i kthehemi realitetit politik brënda Shqipërisë. Natën e mirë.